qysh në mëngjes, në një tohane, që din të jetë pak e rënduar, gjithë shikuesi që puna shohin këtë momente. Faleminderit shumë, faleminderit për ftesën. Atëherë, po flasim pak për historinë tënde, po flasim pak për kohën kur fute në muzikë, si erdhe deri këto ku je sot. Po, unë si erdhi, kam qenë, jam rritur në familje muzikantësh. Edhe baba im është tenor në korin e burrave në dirigjent Rauf Dhomin. Edhe jam rritur me muzikë, si të Kosovës, si të Shqipërisë. Pastaj, në adoleshencë, fillova të ngoj edhe rock muzikës. U2, Guns N' Roses, dhe shumë bende tjera të famshme botërore, ku ishin edhe televizionet tona në atë vitet 90, ishin të pak ta që na transmetonin, kishin mangësi. Sa të ishin alternativat për me dhe për tu në atë kohë të këngët po, preferuara? Po, në atë kohë, me nëzit për se që mga jashtë disa kaseta, VHS-a, disa koncerte, si shkambull Joe Satriani, Stevie Vai, ato gitaristat e famë shumë botënor, Mark Knopfler, Dire Straits, bëshim porosi dhe në Bograd. Shpesh disa shokë të pimi bëshim porosi, participojshim, ishin edhe korat fështirat financiare. Sigurisht. Po edhe, sidomos edhe gitarë, ka pas shumë pak. Në gjatë Macula ka pas gitarë atyre, me në kiseri, shumë pak vetë. Në Kosovë. Kontakti parë me gitarën dhe si e zgjolli pikërisht gitarën që t'ju shoqëroj po, karierë? Kontaktin e parë kum pas te një doj bobës tim, te është Astrid Gogja i ndjerë tashtë, aje ka qenë gitarist, ka për muzikën në Kroaci, ku po nëntën atë ko, po ishte këthyjo në Kosovë. Atë isha pak edhe, ju më konë pak problem, fëmi problem, edhe tash për më qëtësu pak edhe, atë që bje gitarës pak edhe aty u dashurova në tingullin e gitarës. Edhe prej asaj kohë ja kum nis të bu ushtrime ka pak, po edhe kishim mangësinë informacione shumë, nuk është si tani. Shpesh herë i ndëgjëshim kongët me kasetofonit, ishin ata kasetofonat që kishim pas për pora. Për himi historit, ashtë pak, po ashtu ishte. Edhe du dëshim i nxerë gjitha me vesh. Du më thonë, edhe shkojshim të një shok tjetër, ati, du më thonë, atë kasetën i acelke shumë më ka dole. Aty ndryshëshin notat. Da kina pas të lashë të mdoja. Plus, ku dëshim i majtë në i stage, falë, edhe u dëshim i përkëthy dhe kongët prej anglishtës në sërbisht, mi qunë në stacionin policorët sërbis, që me në leju mi majtë. Shumë fështira. Historina gjatë, pak po, fështira kanë qenë ato kora. Shumë. E tash është shumë e mirë. U fokusohen 100% në muzikë, që është vazhdoj pastaj jetë? Pastaj... Asë gjatë fundit të 90-ave. Po. Kam filluar me shumë shokë. Nështë të është problemi për me, ndoj Petritin që ka gjinë. Kemi filluar bashkë, në qizojshim aty paka shumë të një e tjetëri. Erdha në Prishtinë, në fakultet. Registrova pasaj edhe në fakultet ekonomis, jam registru. Isha shumë mirë, po pasaj dodi edhe lufta në 98, në vrasja e Ademia Sharit me familje, edhe preja se kohë nuk unë prejkë mu. Nuk unë prejkë mu gitarë, se s'kish lezet, më thonë ashtu, s'kish lezet mu mirë në gitarës. Edhe... Qka dhe dosë në kohë në atë kohë? Paj, në atë kohë lash gitarën edhe, thashtë, që ndimoj njerëzve të me që ishin në përfronte, janë isë me që pak ndima, pak isha në shoqatën edhe në Tereza, isha aktiv gjatë këtë kohës. Pasaj ndimova dhe fizikisht. I bashkove djemëve të asfaltit? Po, djemëve të asfaltit. Shumë mirë. I dikip paka shumë. Po, paka shumë pedim po dhe zhikusit. Gazetore. I bashkove djemëve të asfaltit, jam bashkëftar i Elton Zherkës për Medvullës, Bekim Berishës, Abejes, Bedrishales, ku marë pjesën shumë beteja. Qëfar moshë e kështë? Pavëdojnë i moshë 19-20 vjeqarë, mi prej flokët, flokët e gjata, isha rocker, më shku një bashkan gjitë luftë, pa ditë kur gjëjshë. Edhe aty bom përvoj shpejt, bom përvoj sepse dhe lëp ke puna ashtu më bom përvoj. Edhe ka qenë përvoj këtë tjera, unë i kisha menet e Guns N' Roses,
qysh me shku mi po në e koncert në erë, mi ra gitarës, mi organizu në e koncert për shtim, tu me disa shok që i kisha muzikanta, ta shdi këtë më qiti jetë atë këtë të tërkadin, por nuk ka impunu lufta neve, se kena dasht, unë jem anti-arm, anti-luft, jem më din, s'kom qef më ndodhë më kur lufta. Porojmë që mos kemi më zakonë asë njëherë. Po, kështu, mas e ndodhën gjore tjera, janë historina ma gjata që jenë komplikura me mi të rëgu bashkë, s'kena dhe kohë me siguri minutarë. Me siguri jo, se me si mdejnë nëzë në pasë mundjarë. Bashkë, bashkë. Mirë shpend, i përjetove koncertët që i androve dikur? Po, mas lukëtë shkova në Londër. Shkova në Londër edhe atje ka, tash ishte këtë eksperiencë tjetër, 15 milion banorë, 20 grupe të bo muzikë në për rrugë, në për lokale muzikë, u fasionova, u ngriva, pi, që thonë, pi knajtësisë. Po, aty jina me punu si bartender, dhe punesha në përbora, ku une vetëm e disha muzikën angleze, disha edhe gjuën mire, disha edhe muzikën, shambë prej Beatlesave, Rory Gallagher, Rolling Stonesave, whatever. Edhe, jina me punu bartender, ku jina me punu me një bar, aty ka qenë Bad Bob's, qatë branqë që pa të blejë Bonovox, YouTube-së në Dublin, edhe ku jina me punu aty, në atë bar ishte ish kabarej, edhe kur posh fotografit, në atë bar kishë bo muzikë Thin Lizzy, Van Morrison, Gary Moore, edhe shumë bende tjera, adin kishin performu aty, edhe u fasionova, thash ku këna të ponu, për ne ka qenë si populli shtypun populli, asi ka qenë e interesante për ne mi po aqë. Edhe në atën i viti 3, për ndë një bend aty irlandez muzike dhe dola i performova e dy kongë aty me ta, paka shumë. Edhe, shtu, base historina tjera në për Londër. Ka pos bende të mdojnë, Ronnie Scott's ka qenë një jazz cafe, Ronnie Scott's për bolë, bar Italis, ka qenë shumë e mirë. Vetëm, shpend lutem, kujtës pak të mikrofone, me zingjirë. Po, falem. Dhe që ta largojmë të avendosim pjesën tjetër, me qenë se është ma mirë edhe për shikuset. Okej. A jemi okej? Shpresojmë që mos kemi problem, tash për pak ma konfirmojnë edhe kolegët. Mirë, kur u ktheve në Kosovë, fokusove prapë në muzikë, vendose, me qëfar po merësh aktualisht? Po, ku u ktheva në Kosovë, u ktheva i bleva një gitarë të ondrave të mija, një farë gitarë i baneze, i bleva një përforcusi, i bleva gjitha pa isit, shkurt. Edhe u ktheva, thash përbëj muzike, për qeli një radio, një televizionë, po zdi Kosova ka njëherë të gjunë në për ato rrugë që nuk i preti që i gjunë. Edhe hapa një lokalit, një roadhouse një lokal në Gjakovë. Pas taj hapa një lokal tjetër, Belushi zbarë një lokal tjetër, hapa në Gjakovë, mura me lokale, me biznes lokaleve. Ka qenë edhe ajo një mënyrë me dëpërtu dhe tek njerës, me muzikë për mes lokaleve? E vërtet, e vërtet. Kam pas muzikë shumë të mirë, ka qenë lokale shumë frekventura. Edhe, kështu, ndodhe dhe nuk u mura me muzikë heqë. Ku të gjujti pas taj? Pas taj, po isha, këtë kohë, një mkone në muzikë, po jo kështu, ba sërëzisht pak me hi. Edhe vjetë Jenisa më shkon përdore me ndrejsh gitarë, me bo setup, edhe me ardhën do shokë dhe më thanë, hadë me nejë përboj muzikë, edhe më thyrën vjetë me bo muzikë me një madhë, mos... Sinuale. Ja, sinuale. A ke bo setup, a ke gitarë në... Po, alloj, mirë përdofët, mirë. A ke dhe mikrofonat... Kjo është një gitarë që më ka ardhë për një shokët Amerikës, përbëj Miami-t, që përshëndet shumë, gëndjan Grejz, da, më kanë përkra shumë. Edhe prej Kanadës një farë, bënë, i përshëndet. Tjetër përshëndet, i pëse jo i kime. Bara Ramani, më kanë përkra shumë. Gëntjan Grejza prej Miami, Bara Ramani në Kanadë dhe Lulduraki prej Austrisë, ata më kanë përkra shumë. Edhe i falendorit i tjepër. Jetë të përformu në përvendet ndryshme? Po. Je aktiv në Kosovë? Po, jo dhe... Në Shqipëri, sepse në zonit, sidomos kur këndon, është kogja interesantë dhe të lënë me dyshu se nga vjen shpendi. Po, unë jam autodidakt, dhe muzika jamin që bëj është blues, rock, nuk jam edhe shumë që bëj muzikë komedit sasit tjera, që bëjnë turbo folke dhe muzika tjera, dorsmave,
ato. Shto respekt për ta, po ata bo. Shpende. Po, për thuhet, hi edhe une, po. Ne i sunetia, ne. Ndoshta dhe t'i kun ndryshon edhe mjura organizimit dasmave, gjithet muzik tjetër. Si di, si. E s'pa mermenja. Si, ja, du më dhaj t'u ku jam, me rock and roll. Jo, po mendoj dasma t'organizohen ndryshe. A, falem, nuk e s'kutkova. Shpresoj që kom ndodh që ashtu. Shpresoj. Që me pas pun edhe shpen. Edhe ma pa kjerë, me sirena, më kon ma mirë, i shkon, ja 2-3, jo shumë, ka 20-30. Po, valaj, mune kisha pas qef që ashtu më ndodhë. Si do mos vira shumë e stër nga rkume. Edhe frizera ka të pejkim, që unë 3 natës, për bojnë minusë në gati në 3 natës, është edhe për të rullavën, më që ma vonë. Mirë, është shumë një periudhë kështu, ndoshta e vështirë, edhe as pak e këndshme, sidomos për ata që martohen, sepse është shumë torturë dasma. Organizimi është tepër torturë, që. E vërtetë. I urojmë shumë fat juve që keni vendosur me bu dasma, ata që kanë përjetuar e din. Gjithashtu, gjithashtu. Mirë, shpend, nuk e di nëse kemi mikrofonin gjithçka të gatshëm. Unë e di që po. Super, po. Atë lëone pak vetë mos përzina anë këtu, shunaj. Vetëm. Po. Veç po largona anë i pak, okay, në kohë të regona që ka të me performuar. Po, se di, ma si që ome në gjest njërë sajnë zhupi gjumit ka plot, me smilodh fort me nej muzik. Shkoj Michael Bublé, home, ha? Hajde. Oshte let. Shpe, tupi kafe. Po dhe, zdi sa zxohen, se pithër nej kush televizionin, nej muzik të rogë. Ajo s'ndohë, shpesom që s'ka me ndohë. Mirë, po t'lohë gjitha që aste, shpesom. Ari, okej. Shikatëshëm, edhe, shimi për pak. Është okej? Lumët. Përderit. Unë kësha pasë qef me dëgju ndo një prej kongve Shqipe. Shqipe? Po, jo këto të Kosovës, po pak. Shqipe këndoj ma pak. A, ma pak në Shqipe? Po, jo, i këndoj disa kongë. E kom dëgju dikon një kongë të Shqipërisë. A, po, Fredrik Ndoci. Me siguri ka qenë kjo. Në këtu që ato pak e zëshme. Shkurt. Shumë shkurt. Veç pjesën e parë, ose të fundit. Okej, okej, me të aprishi. Okej. Kur i vogël në lëndinë, mi barin që ndriste në mves, në prak pranvere, një lule gjeta, erdi pranvera, tira me një her. Buzo qeshi, motra ime, sa desha ti thur një kuror,
Më kod vrapova, edhe kërkova, të tjera lule jo nuk gjeta do. Një pikë ves mi facera, o motër unë lullet ku t'i gjej. Ajo e din të ndaj më tha, pran vera më një lule jo nuk vje. Jo nuk vje. Okej. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Atëherë, shpejt tregona sa je aktiv, ku po kërkohet më shumë muzika, ku po e gjen veten më tepër? Po, më tregu drejtën në pabet vogla, jam disa nga pabet që marrin muzikë pak më që ka vlera. Shembull, që ngojë njerëz dhe Claptonin, ose Frederik Ndoçi, ose Gjurmët, ose janë më pak bora. To që janë pak ma turbo folk, ma ashtu talavata që i thojmë, është ka bora ma shumë. Edhe më vjekeq që ka bora ma shumë ashtu. Jo për mu, për hatër muzike se, po e është foja edhe të muzikantat, se na kina përgjësi po. Daj njerëzve se qka ju sërvën. Se shembul, na dolim, shembul, për marrën e te, ose dikur me shushnin tonë, me shushnin teme, na dolim, një të prajmë të proma, dalim argjit me bësë sofa, kina lodhë gjatë javës, të nga më knaqët, ti dush, mi ndëgju ato, shka për të sërvën ty. Po, edhe veshim sohët. Po, dhe veshim sohët edhe është përgjësi e jona shumë që ka nga të sërvu njerëzve, si do mos rinis. Të thë qështu për duka, qështu ku ka, që kjo ku ka. Po, veç në liberalizim, ku dalim janore, shojin, që ka bota, diku 8 miliard njerëz shka ngojin, jo 1 milion 700.000 sa jemi, edhe të masë një shohem diferencin edhe... E shohem ku jemi. E shohem ku jemi. Edhe du më thonë përgjësi e muzikon të avoj që ka i sërvojmë njëzve. Unë nuk... Se të ne kujtojnë që muzika që... Edhe unë kujtojnë muzika që e bëjë në që o ma mirë në buë. Po për dikon edhe nuk ka. Po shumica njëzve... Në për Evropë edhe Amerike, në thatë thash, më gojnë muzikë pak ma të mirë. Vjerësojnë ndryshe dhe performohet kritë ndryshe. Mirë, sa e aktiv në Shqipëri dhe a shë një dalem mes Shqipëris dhe Kosovës? Po, Shqipëri ngojët muzikë ma mirë. Ma, për më ndaj, ngojët muzikë ma mirë. Dhe na ngojë muzikë mirë, se dhe na jemi shumë mirë në Kosovë. Ka, po, Tirana është ka njerëz ma shumë. Ka bara ma shumë. Rocking ngohet ma shumë, bluesing ngohet ma shumë. Atje, ja kom njësë me performu ka pak në blok aty në Tiranë, i lirë në salën. Edhe, ta shpresoj ka shtatori, të tori, se aty pak Tirana, verës, shkoj në vërdet, në për lojë, në për vërdet. Atmosferë. Në vërdet. Mirë shpend, po të uroj shumë fillimisht shëndet, dhe pas taj shpesoj që gjithë shka ka me shku mirë, urojm që të kemi ma shpesh në emisionin tonë, me dëgju ma shpesh zërin tënë. Falemderit, unë do... Përgëzoj shumë. Falemderit, përgëzoj edhe për këtë ambient shumë bukur. Big Brother. Se oja jera parë, po e Big Brother, edhe jashtë, edhe gjithë klan Kosova, shpesoj të jetë zbarë, edhe jëmë vi me knaqësime, më thjerë. Falemderit, unë për shpesoj që kemi u taku edhe ma shpesh, shumë mirë që më takuam. Falemderit. Dhe ju gjetëm një kanal ku mund të komunikoni edhe me shikusit e klan Kosovës. Falemderit, ju përshëndes gjithë shikusit e klan Kosovës. Shumë falemderit. Mirë, dashur me që shkoa, tani të apresim në st